Dalai Lama, lideri shpirtërori tibetianve, tërhiqet nga politika. Prifti budis 75 vjeqare bori të ditur largimin nga drejtues politiki tibetianve në Dharamsala, qytet në Indin Verjore, ku është vendosur qeveria e ti në mërgim. Dalai Lama tha se ka ardhur koha që të ecet për para me një udheheqës të ri politik të zgjedhur nga parlamenti, por shtoi sa i do të mbetet udhej si shpirtërori tibetit. Largimi i Dalai Lama u njoftua për mes një mesajji në 52 vjetorin e revoltës populore kundër pushtimit kinez të tibetit. Vendimi i liderit shpirtëror për të transferuar përgjegjësitë politike nuk ishte i papritur. 21 nëntorin e kaluar në një intervistë për një televizion indian, Dalai Lama deklaroi se do të tërhiqej brenda 6 muajsh. Në fjalimin e largimit drejtuesi shpirtëror i tibetianëve kujtoi se që prej viteve 60 kishte theksuar se tibetianët kishin nevojë për një lider të zgjedhur në mënyrë të lirë, të cili do t'i transferohej pushteti. Tani erdhi momenti që të kaloj nga fjalët tek veprat. Dalai Lama do të propozojë formalisht në sesionin e 11 të Parlamentit Tibetian që të bëhen amendamentet e nevojshme në kushtetut për të dorëzuar dhe tyrën si lideriz gjedhur. A i shtoi se kur bëri një propozim të tjil, pati shumë kërkeza për të vazhduar drejtimin politik, por dëshira e ti ishte transferimi i pushtetit në të mirë të të gjithë tibetianve.